Filova ne, ju shë so me lesh të fëmpegj. Ajo, me ne kici por, por repovatjun, adin por repovatjun, adin po, edhe, së më ranë menë, dhash, një fjall, erim njog, është më zvet, a e merë ngoj, i bjen kështu mrapsht. Edhe ajo, ajo, unë komendu, ajo komendu që në montaj e pyta e dikon, edhe aja i prejnë ato, aja kështu e lanki, si është ashtu. A di sa o bojë modhe kjo. Ka kuptu në kërku që arë. Tu, që mi se kuptojnë. Pa jam shtini, mi thonë që ato. Kështu që... Po, të qef me kalëcu. One s'kesh, a qef, va. Kënë kujtove këtë dialektet. Dialektet, po. Unë jam linde e rritë në Korçë, babën Shkodran, në anën Korçare, po jam linde e rritë në Korçë, edhe të shi, pavarësi që nuk flasë shumë si Korçar. Imaginojme me tonën ty, që është pepelashka. Pepelashka. Pepelashka që kapim fufun kur është nxehtë. Pepe me pelash, po me pelash kërë kërë fufun, e fufun që ka është? Me pelash kërë ato mbrojtësit. Kërë e kapin atë naj, po ato prej furës atë po. Kërë fufun që është nxetë. Hajde me e vetë. Bo, ma e pe pelash nëse u dogja. A naj Barcelet, kështu që... O, Barcelet, a që më tepër... Tina? A që më tepër, kërë po flisa me disa mishtë e mita që dëshkoj të jem të emisioni e Robertit edhe fillun. Unë kam i shok që më merë nga Korça në telefon, po nuk e di sa është e kuptush me dialekti për me dhonë efektin Barceleta për me qesh. Dhe, unë s'kam qef me të regu gjona banale në televizion, realisht, ndryshë nga ty që jalë në shonë kësu. Me reguim të e me vlo, me reguim. Po pa e të reguim kësu me pak kodë. Ska lidhje, nuk ka lisë është qështu. Ose ma sak do të reguim një të Korçës edhe një të Shkodrës. Ajde, Shkodrës. Dy moshatarë, si me thonë, burën mosh, njani për tyrën e ishte pedagog. Edhe kjo shoku tjetër në kafe, duke pi kafen edhe shift e kështu gjithë si kletë. Edhe i thotë kjo, po tashi plasim si kërshëm. Po. Qarë kje përse me të shmenë, dhe i thotë? Edhe i thotë kjo, për të gjobë, i thotë se, të kanë dalë fjallë që shkonë me studentë, i thotë. Mazve, i thotë, se është turpë, i thotë, mazve. Ato e kanë mosh në vajzë stande, ma bure, mas, i thotë. Po nuk mësojnë, më qartë ju bëjmë. Nuk mësojnë, po, nuk mësojnë, po. Po nuk mësojnë, më qartë ju bëjmë. Po, po. Kishin mësu si kësha prejkë, po s'po mësojnë. Nështë si mirë rafë, atë në vend rafë nësë. Kurse në Shkodër. E bukë, atë kjo po. E di që në Shkodër me këtë Barceletë nuk qeshin se është indër, nështë da Barceletët matë bukë atë Nezo Shabanit. Po, më më pëlqen shumë, është historie vërtet kë. Lojtari i parë në kampionatin shqiptar, afrikan, ka artë dhe ka lujtë me Vlazdine e Shkodrës. E Shkodrës, po. A dhe ka kenë Afrikanë, ka kenë ma zi se kënisha ime, ka kenë krejt zi. E dhe fu hap lajmi atërë që hapet kampionati shqiptare, futbolistat e hujvinë e lujnë, e dhe të qohen ta në Shkodranët me shku me panë në stadion. E shofi kjo dalot e krejt, se i zi ma... E dhe pjesë e parë, kjo ishte sfilmus, asi gojnë. Tu fut, marën pjesë e parë, tu fut lojtarët dhomat e gjveshesh, edhe që vetë njani për tine, Shkodranë, dhe i thotë, pa ti ban e mëri gëllë mërë se jatë zive ftyrën bobs, mërë. Ban e mërë se jatë zive. Jepë një gëllë në unën jatë qivë, ja mërë ftyrën, janë zive ftyrën bobs. A i boba vetë, që, zë. Ata veç kur qeshin që i shifën, kështu se zënë, do me thonë, komplet zi. Asfalt.